Bashkimi Evropian nuk ka gatishmëri për t'i vënë masa ndëshkuese Serbisë, pas sulmit të armatosur që ndodhi në fshatin Banjsk, në veri të Kosovës, dhe standardet e dyfishta të blokut Evropian nuk përbëjnë asgjë të re. Kështu i ka thënë Radios Europa e Lirë burime diplomatike në Bruxelles dhe ekspertu huaj. Si pas tyre thirrjet në aspektin procedural dhe në mungesë të një raporti përfundimtar nga autoritetet e Kosovës, janë vetëm arsyetime për zvaritjen e rastit. Perëndimi nuk ka orex për të marrë ndonjë mas kundër presidentit Serbis Aleksandar Vučić dhe ndaj kujdo që ka qenë i përfshirë. Perëndimi ka nevojë për Serbinë dhe nuk dëshiron ta dëmtojë këtë marrëdhënie delikate, ka vlerësuar analisti Tobi Vogel, bashkëpunëtori i Këshillit për Politikat e Demokratizimit. Kosova në anën tjetër ngulmon në vendosjen e masave ndaj Serbisë, pasi deklaron se ndaj saj është kryer sulm terrorist. Më 24 shtator 2023, një grup i armatosur serbësh vrau reshterin e policisë Kosovës Afrim Bunjaku në Banjsk të komunës së Zveçanit. Si pasojë përleshjeve të mëtejshme u vran dhe 3 sulmues serb. Kosova nga anë e saj mbajnë përgjegjës shtetin e Serbisë për këtë sulm, ndërsa Beogradi zyrtar e kundërshton këtë qëndrim. Ish nën kryetari listës serbe partisë më të madhe të serbe në Kosovë, Milan Radojčić, më vonë mori përgjegjësinë për sulmin. Autoritetet e Serbisë kanë nisur një proces gjyqësor kundër tij, por e kanë lënë të lirë nga masa e paraburgimit, me kushtin që të mos shkojë më në Kosovë. Organizata ndërkombëtare policisë, e njohur më shumë si Interpol, ka lëshuar fletë arrestim kundër Radojčić. Gjithashtu perëndimi e ka dënuar ashpër sulmin në Banjsk, por masat ndëshkuese të kërkuara aq shumë prej autoriteteve të Kosovës nuk janë vënë kurrë. Bashkimi Evropian ka pranuar vitin e kaluar një raport prej 48 faqesh nga Ministria e Punëve të Jashtme dhe Diasporës e Kosovës. Megjithatë, burimet e Brukselit kanë thënë se ai nuk është i mjaftueshëm, duke vlerësuar se në të ka tone politike dhe se nga Kosova nevojitet një raport i hartuar prej sistemit të drejtësisë. Autoritetet e Kosovës e kanë kritikuar disa herë prokurorinë e shtetit që ende nuk ka dalë me një raport për ngjarjet në Banjsk dhe nuk ka ngritur ndonjë akt akuzë. Këshilli prokurorial i Kosovës në anën tjetër i ka kërkuar qeverisë Kosovës që të mos ndryjë në punët e sistemit drejtësisë, duke pretenduar se deklaratat e pushtetit janë tendencioze. Brukseli pohon se nuk ka mandat për një gjë të tillë. Nga BE-ja kanë thënë se sulmi ka ndodhur në territorin e Kosovës dhe se autoritetet atje janë kompetente. Kur kanë folur publikisht, zyrtarët të BE-s e kanë cilësuar sulmin në Banjsk si terrorist, por në raportin e progresit të Bashkimit Evropian për vitin 2023, në pjesën për Serbin, sulmi në Banjsk përshkruhet se është kryer vetëm prej individëve të armatosur rënd.